Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kush jeni, nga flisni? Unë jam Meri, nga flas nga Tirana. Ah, Meri si e? Edhe mirë, faleminderit. Sa mirë. Ha mirë. Unë pash temën edhe edhe unë si zotria. Hame, e kam përjetuar mbi kurisë dhe jam e divorcuar, por ne kemi marrëdhënie të mire me bashortin, wow. Me nga që kemi një fëmijë, flasim, takohemi, pikes shkoj shpesh herë me vajzën atje, kur ka ndonjë problematik e pyes, mundohemi ta zgjidhim së bashku. Wow. E më duket më së normale. Shumë kujt faktikisht i duket si çudi. Se i ban, por me thonë të drejtën. Mua më duket urdhëro. Me thënë të drejtën, çudi duket. Çudi, po unë nuk jam martuar, më nuk kam pas ndonjë lidhje tjetër edhe. Ai është martuar. E kam kushtuar jetën time me vajzën time. Është qartë, ai është martuar. Por jo, jo. Asaj. Jo. Por po sa kohë ka qenë ndar juve? Ah, ne kemi 13 vite. 13 vjet. Po. Domethënë në arsye fort apo kush e bën me arsyen thoj? Arsyen e kemi shumë të fortë, shumë të fortë. Është mua më duket ignorancë ta them, por jemi ndar për vjerën time, por ah, e qartë. Megjithatë, domethënë më merr mendje që vjera është më apo vjera për fat ka vdekur si vjet, por ka vlen më tani. Për fat ka vdekur si vjet. Po. Je madhe. E dëgjoj këtë ta. Dëshë të thoshe për fatë keqë? Jo, së më të thënë hishë për fatë keqë. Kështë ma herët, për... Po e thashë për fatë, ka tekë si vjetë, ishe 95 vjetë, që shumë e malë. Mashallah, aha. Po, por ne pra të jemi ndarë, nuk është se... Jemi ndarë për problemet tona. Pra ndaj ne komunikojmë... Me gjitha të koha nga një herë... Një fëmijë në mes... Mi, dakor, për koha nga një herë i zbutë gjërat, apo? Jo, nuk ka të bëjë fare. Apo s'ka lidhje koha, thënë? Jo, ne thjesht e ekzisto kjo pjesa komunikimit, sepse kemi një fëmijë të përbashkët, por jo që gjërat të tjera nuk mundohen asnjëherë. Kuj dihet më vonë, apo? Jo, unë e kam të stafuar trurin. Me gjitha të më, asnjëherë mos thuaj i kështu, kur? Ha? Unë s'dua të them kur, por... Lërja kohës, lërja kohës, lërja... Ma mandja që nuk ndodh kur, ma... Lërja, mos e thuaj. Ja ta fshim dhe nga një transmitim. Ta eqim nga dhe YouTube-i. Se ka thënë, zërësi se ka thënë. Jo, unë e kam thënë dhe e kam menduar, e së tërë menduar. Po, mi marë, momente, nervozizi një një që nuk thotë, po. Si dje, lërë, mos e nga, lërë me kaqë. Ne me kaq, kujt jet. Po sa pe dëgjova ti më nuk rritën më gjithsa. Do ta marr kjo dot, jo s'do. Aha. Se ka plot momente jo. Unë dëgjoj shumë që edhe ka. Dieta. Mënyra e komunikimit kur ke një fëmijë në mes, unë besoj që do të ekzistojë për të. Koha zbut shumë. Se është fëmia ai. Zemra. Koha zbut shumë gjëra. Vitet që kalojnë, i zvogëlojnë këto problemet që kalojnë tani dhe duken sa budalliqe pas kënaqë bë. Lëre, t'keni shëndetin dhe nuk i dihet. Rofë, që jesë mirë atë mirë pasit. A, zemra, isha gati për të në fitofë me i mini, për kotë, s'ka lidhje.